Faleminderit e nderuar drejtuese e seancës, nderuar koleg. Sot, në fakt, diskutojmë një dokument të rëndësishëm, jo vetëm politik, se kuptohet që është një dokument politik, sepse merret drejt për drejt me qeverisjen, por edhe një dokument qeverisës që ne e kemi përdit në tryezat tona si antar të qeverisë. Dhe me thënë drejtën, ky diskutim është një moment krejt ndryshe nga që kemi diskutuar raportet e tjera të progresit. Raportet e tjera të progresit kanë qenë për një vënd i cili tentonte vazhdimisht të çelte negociatat, të fillonte procesin e screening dhe priste që tishte në paradhomën e Bashkimit Evropian. Ky raport, këtë radhë, në fakt është për një vënd i cili e ka kapërcyer këtë fazë. Jemi në fazë shumë të avancuar me Bashkimin Evropian dhe pa diskutim që nga sot ne nuk duhet merremi me retorikën politike shpeshherë boshe që prodhon apo që prodhojnë këto lloj raportesh, por duhet merremi me kontratën konkrete. Duhet merremi me kontratën me Bashkimin Evropian, Shqipëri, Bashkimin Evropian. Dhe besoj se dhe ju me kënaqësi e keni pritur çeljen e procesit të skrinit të kapitujve Bashkimi Evropian Shqipëri. Dhe ky është një lajm që duhet duartërokitur, edhe duhet të gëzohemi të gjithë pavarësisht se jemi në opozitë apo në majorancë. Dhe duke e ditur dhe duke peshuar mirë rëndësinë që ka fillimi i këtij procesit dhe duke qenë se kapitulli i parë që ne fillojmë të negociojmë me Bashkimin Evropian apo të bëjmë atë që quhet proces screening, është kapitulli 24 dhe që ka të bëjë me sigurinë ku unë jam edhe ministri i brendshëm aktualisht, e vlerësova maksimalisht këtë moment, edhe si moment politik, për të shkuar personalisht në çeljen e këtij e kësaj negociate e këtij procesi, siç është procesi i screening. Dhe isha javës që kaloi, po ju them që zyrtarisht filluam të marim në mënyrë të holësishme në detaje të gjithë legislacionin, kuadrin regulator që ka Shqipëria për të përputhur me atë të Bashkimit Evropian. Dhe, nderuar koleg, dua t'ju them që nga kolegët e Bashkimit Evropian kemi marrë pa diskutim vlerësime në këtë proces. E para një herë, ne kemi marrë shumë seriozisht sepse vetëm për kapitullin 24 kam angazhuar 17 institucione kontribuese me 117 anëtarë. Dhe vetëm seancat e para, 3 ditët e para të negocimit, në kanë kushtuar rreth 40 prezantime për 40 çështjet ndryshme, ballë për ballë, drejt për drejt me institucionet e Bashkimit Evropian. Dhe ky është progresi, kjo është gjëja që ne duhet të shohim. Dhe sot e tutje ne me këto duhet merremi. Mos merremi kot me retorik boshe. Dhe janë me kënaqësi po ju them që në vlerësimin e parë që kemi bërë, janë mbi 52%, pra është përafrimi i legislacionit shqiptar në fushën e sigurisë me akin e Bashkimit Evropian. Pra, për kapitullin 24, kemi në ditën e parë që fillojmë negociatat, 52 të përmbushura. Dhe kjo ka arrur si rezultat e një pune kolosale që kemi bërë gjithë bashkë, që kanë bërë gjithë qeveritë pa diskutim, këtu për të arritur këtë pikë dhe për të shënuar dhe një rrugëtim të fundit. Dhe për të ndalur shkurtimisht në disa aspekte që i përmend dhe vetë raporti i progresit, duhet ju them edhe duhet ju lidh me faktet që kemi sot në tavolinë vis-a-vis
të gjithë vëzhgimeve dhe të gjithë rekomandimeve që vijnë nga Bashkimi Evropian. Dhe pa diskutim, lufta kundër krimit organizuar është nga më të rëndësishmet. Dhe një nga problemet madhore për qeverinë shqiptare, ku jemi të angazhuar në drejtim fillimisht të ndryshime legislative dhe organizative ambicioze, duke arritur rezultate shumë domethënëse në këtë drejtim. Mjafton të shohim historikun dhe atë që quhet track record, për të parë se ka një rritje të ndjeshme si në raport me referimet pranë prokurorisë për grupet struktura kriminale, por edhe në rritjen e dënimeve të formës së prerë. Dhe këtu le të ndalemi ke faktet. Në 2021-shin janë dërguar 41 raste të reja në prokurori, 14 akt akuza për një grup të strukturuar kriminal, kundrejt shumë pak se ç'ishte 2 vite më parë, dhe 19 raste janë mbyllur me 75 persona me dënime të formës prerë në nivel apeli. Ja u them këto fakte, sepse këto është gjua që ne flasim sot me partnerët tonë Bashkimit Evropian. Sepse kjo është mënyra se si ne do të negocojmë me institucionet e Bashkimit Evropian. Po edhe për krimet e rënda, një fakt tjetër, vetëm 2021-shin janë referuar 3.913 raste të reja në prokurori, po të krahasuar me 2838 të 2020-s. Kjo rritje vjen më shumëti si pasoj e rritjes së referimeve të rasteve të trafikut të drogës. 3078 referime janë vetëm për trafikun e drogës. Vlen për tu përmendur se strukturat e policisë shtetit kanë rritur nivelin e përdorimit të teknikave speciale të hetimit dhe hetimeve, dhe këto janë fjalë që vijnë nga Bashkimi Evropian, nga institucionet e Bashkimit Evropian, dhe janë rritur hetimet proaktive duke u rreshtuar gjithashtu krah partnerëve europian, si të ishim një vend antar në 10 skuadra të përbashkëta hetimore apo operacionale aktive për momentin. Me shumë objektivitet ka vënë re grupi negociator që ka vënë dispozicion Bashkimi Evropian kur thotë që Shqipëria ka bërë hapa edhe në luftën për sigurinë kibernetike, duke marë parasysh edhe sulmin e fundit, dhe bashkërisht kemi vlerësuar edhe planin e veprimit fundit për deri në vitin 25 dhe një, dhe vetë raport progresi referohet periudës në fakt për para sulmeve kibernetike, dhe në diskutime që kemi bërë në javës si kaloi, pra që është pas sulmeve kibernetike, është vënë re pozitivisht ky progres. Nuk dua të ndalem ke të gjitha në fakt, sepse janë për çdo aspekt që lidhet me kapitullin 24, por ajo që dua t'ju them, është ajo që ju thash në fakt që në fillim, që nga sot e tutje nuk do flasim thjesht me raporte progresi që vinë për një vend që është larg aspirimit Bashkimit Evropian, po do flasim për një vend që shumë shpejt të bëhet antar e Bashkimit Evropian. Dhe mënyrës si flasim është të flasim me kapitujt konkret, me paragrafet konkret, me të gjithë raportet që vinë nga grupet e përbashkëta të eksperteve të Bashkimit Evropian me Shqipërinë. Besoj se Shqipëria është ndër vendet, dhe kjo nuk është se është një gjë që nuk është se e them unë si ministri i Brendshëm, dhe sigurisht me kënaqësi e them këtë gjë, po jo se e them unë si ministri i Brendshëm, por e tha në fund të treditshit kur mbasi depozituam dhe mbasi raportuam 40 prezantime nga institucionet lizbatuese, që është në pararojë të gjithë vendeve në fazën ku ndodhemi tashi, pra në çeljen e procesit të screening midis bashkimit, legislacionit Bashkimit Evropian dhe Shqipërisë. Faleminderit.